shpallni pas meje. Kjo është Bibla ime. Dhe unë besoj në gjithë shka që është shkruar aty. Çfarë është e vërtet për Jezu Krishtin? A është e vërtet edhe për mua? Jezusi fitoi mbi mëkatin. Ai fitoi mbi vdekjen. Ai fitoi mbi sëmundjen. Ai fitoi mbi problemet e kësaj bote. Dhe unë jam fitimtar. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Mirë, ne jemi në një vit të ri, po nuk është thjesht një vit i ri, është një sezon i ri. Edhe gjithashtu është një dekadë e re. 2020 deri në 2029 fillon një dekadë e re. Ka disa njerëz që thonë që po çfarë festoni kot vitin e ri sepse është një ditë më shumë. Jo, nuk është një ditë më shumë. Strukturën e kohës nuk e krijoi njeriu, po e ka krijuar Zoti i pari. Sepse Zoti ishte ai që tha të shkëlqej drita në mes të errësinës te Zanafilla kapitulli 1, vargu 3. Dhe në ditën e 4 u krijua struktura diellore ose sistemi diellor që ne kemi sot. Por ishte Zoti që tha dita e parë, dita e dytë, dita e tretë. Dhe çdo ditë Zoti solli diçka të re. Pra, në që se ne do të ledzojmë profetin Isaia, Danielin, e shumë të tjerë do thonë, në muajnë kaqë, ku mbreti ishte filani, në vitin kaqë, do të thotë që ata i kanë respektuar kohët. Struktura e kohës ka lindur nga Zoti. Ishte Zoti që e krijoi strukturën e kohës. Dhe ne duhet ta respektojmë kohën. Por ama gjithashtu duhet ta respektojmë me Zotin. Ne duhet ta festojmë vitin e ri, po me Zotin, jo pa Zotin. Ne duhet ta festojmë vitin e ri në Zotin, jo në shturjen njerëzore. Pra kjo është diferenca e jonë. Çdo vit, unë lutem Zotit bashkë me Aidën edhe kërkojmë që Zoti të na flasë. Pra gjëja më e rëndësishme që duhet të vendosim në jetën tonë është të dëgjojmë zërin e Zotit Perëndis tonë. Në që se doni të përjetoni bekimet e Zotit, fjala e Zotit fillon nëse dëgjon zërin e Perëndis tënde. Nëse ti dëgjon në fillim zërin e Zotit dhe pastaj atë që dëgjon bindesh, e beson dhe vendos në praktik. Pra ka një proces që ne të dëgjojmë nga fjala e Zotit. Nëse ne themi që Zoti do bëj diçka të re për kishën tonë, nuk e shpikëm nga mendja. E mbështesim në fjalën e Zotit. Ne lexuam nga Zbulesa kapitulli 1 vargu 5, ku fjala e Zotit thotë që do të bëj diçka të re. Le ta lexojmë edhe një herë. Marieta, nëse kemi mundësi ta gjejmë aty te PowerPointi. Tek Biblet elektronike duhet të jetë vargu 6. Dhe ja, ai që rinte mbi fron tha, ja unë bëj të gjitha gjërat të reja. Dhe më tha, shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe besnike. Dhe në që se do të ledzojmë përsëri tek profeti Isaia, kapitulli 23, vargjet 18 edhe 19. Mos kujtoni me gjërat e kaluara, mos shqyrtoni me gjërat e lashta. Ja, unë po bëj një gjë të re. Ajo do të lëshoj degë, nuk do t'a njihni ju, po do të hap një rrugë në përshkretë të tirë, do të bëj që lumenjë të rjedhin në vendet e vetmuara. Në qovë se 2019 ka qenë shoqëruar me shkretërir, ka qenë shoqëruar me vetmi, Zoti thot, unë po hap një rrugë të re, dhe unë do bëj që ti të mos jesh më i vetmuar. Është fjala e Zotit. Dëshiroj që ne të kuptojmë që Zoti po kërkon që ti bëj të gjitha gjërat të reja në jetën tonë. Shumë besimtar, pasi shpëtohen, marrin faljen e mëkatit, ecin në një farë pike, po pastaj ngjecin në vend. Zoti na ka thëritur që ne deri ditën që do jetojmë në këtë tokë, deri ditën që ne do të mbyllim sy dhe do të kalojmë në praninë e Tij, duhet jemi në ndryshim.
Ditë për ditë un kam nevojë të mësoj, ditë për ditë un kam nevojë që të ndryshohem. Të ndryshoj karakterin tim dhe të ngjaj Jezusit. Un nuk e di për ju, por vetë dua që të kem të gjitha gjërat të reja. Dua fillime të reja, dua libra të rinj për të lexuar, dua ditë të reja, dua drejtim të ri nga Zoti, dua marrëdhënie të reja, pa marrë parasysh se sa e keqe ka qenë situata që kam kaluar apo që keni kaluar në vitin që shkoi. Pra mos u fokusoni të gjërat e këqija që mund të keni kaluar në vitin që kaloi, në 2019. 2019 duhet jetë e shkuara për ne. E ardhmja është përpara. Zoti ka gjëra të reja për ty në 2020. Lëre të shkuarën. Lëre vitin që shkoi, lëre njerëzit që mund të jenë larguar nga ty në 2019. Duke hedhur pas të shkuarën. Ti mund t'i kesh qenë i lodhur, mund t'i kesh kaluar situata të vështira, jeta mund t'i qenë monotone në 2019, por sot ti duhet të vendosësh që të harosh. Lutu sot bashkë me mua, atë në emrin Jezus, unë kërkoj që ti t'i bësh gjëra të reja në jetën time. A mund t'a themi së bashku këtë? Me zë. Atë, në emrin Jezus, unë të kërkoj që ti t'i bësh gjëra të reja në jetën time. Danielin e hodhën në gropën e luanëve. Ai nuk ishte faj. Mbase, thashe themet në 2019 të kanë hedhur ty në gropën e luanëve. Jozefin e hodhën në pusë. Kush? Vlezrit e ti. Doli nga pusi dhe më pas njeriu që ai shërbente e hodhi në burg. Gruaja e ti pa bërë asnjë faj. Por Danieli dhe Jozefi i besuan Zotit. Dhe ndërsa ta i besuan Zotit, u ngritën. Si nga pusi, si nga gropa e luanve, doli nga burgu. Gjithashtu Jezusin e futën në varë e varrosën bashkë me kriminalët. Por fjala e Zotit thotë që ditën e tretë ai u ngrit nga varri. Cilado që të ketë qenë situata jote në 2019, Jezusi në 2020 ka gati për ty fuqinë e ringjalljes dhe ai do të ngrejë ty. Por ti duhet të vendosësh që të kapësh spirancën e Jezusit. Shpesher ne qëndrojmë të deti të shkuarës, shpesher ne shkojmë të deti i aresës, dhe shkojmë atje dhe peshkojmë keqardhjen, mërzitjen, trishtimin. Por fjala e Zotit në thotë që ne do të edhim spirancat të deti i jetës. Qëndro të deti i jetës dhe hidhe spirancën tënde dhe qohu nga vendi ku je. Vendos dhe lutu kur të shkosh në shtëpi, Zotë, unë dua t'i bëj të gjitha gjërat të reja. Më bëj një njeri të ri. Kërko nga Zoti që ai do të bëj të ri ty. Pengesat, gabimet, dështimet nuk bëjnë gjë tjetër veç se na sklavërojnë. Deri në atë pikë që ne mos të kënaqemi kur me jetën tonë. Ka njerëz që shpeshherë takoj, që ndjen të pakënaqur me gjithë jetën e tyre. Nuk gjen asnjë arsye të mirë në veten e tyre, po vetëm janë duke u qarë, janë vetëm duke u ankuar. Pse? Sepse nuk kanë hedhur pas krave të shkuarën. Dikush, mbase nuk është i kënaqur për punën që ka, ose nuk ka fare punë. Ti mendon se nuk e shpres, po lejoje Zotin në punën tënde, dhe në qoftë se nuk ke një punë, lejoje Zotin që të gjeje ai një punë të. Dhe
thuaj Zotë, Zotë, bëj gjërat e reja në punën time. Dikush mund të ketë probleme në martesën e vetë. Lejoje Zotin që të hyjë në marrëdhënien burr-grua, duke vendosur fjalën e Zotit në martesën tënde. Lejoje që Zotit të veproj në ju, dhe ke për të parë që ai do t'i bëj gjëra të reja. Zoti mund të rigjeneroj dy zemra që mund t'jenë mërzitur me njëra tjetrën. Dikush mund të ketë probleme me shoqërinë e vetë. Ti mendon se ke qenë i pastër, por po mendon që të kanë bërë me hile. Ndoshta ti ke besuar të dikush, por ai apo ajo të kanë braktisur. Kanë folur keq për ty. Nëse dikush ka ikur nga jeta jote që ti e ke quajtur mik të ngushtë apo mikesh të ngushtë, lere të iki. Njerëzit negativ nuk të duhen, ty të duhen njerëz pozitiv. Lere njerëzit që të ikin, mos i mbaj njerëzit. Ata tashmë kanë ikur dhe ti vazhdon të jetosh me urrejtje, me lëndime, me hidhërime, jo po më bën këtë, jo po më bën atë, haroj. Thjesht haroj, lërin i të ikin. Lejo Zotin që të sjelli njerëz të ri në jetën tënde. Lutu Zotin, thuaj Zot, unë dua njerëz të ri në jetën time. Njerëz të drejtë në jetën time. Njerëz që do jenë bekim për mua. Njerëz që do gëzohen kur unë të ngrihem lart. Jo që të trishtohen. Keni vënë re që kur ti je keq njerëzit të duan dhe kur je mirë të largohen? Lërini të ikin ata njerëz. Zoti do t'ju sjellë njerëz të tjerë që vërtet do t'ju duan me dashuri të pastër. Mëso t'i thuash situatave apo rrethanave, miru pafshim. Miru pafshim 2019. Nuk dua të shoh më. Nëse ke kaluar vërtet gjëra të këqija në 2019, thuaj miru pafshim. S'ke punë 2019 në 2020. Sido që të jenë rrethanat e tua, Jezusi tha, vjedhësi nuk vjen vjedhëse për të vjedhur dhe për të vrarë dhe për të shkatruar. Kush është vjedhësi? Vjedhësi është djalli. Të gjitha këto rrethana, gjitha këto vështirësi në 2019, ty të kanë ardhur nga djalli. Por, Jezusi thot, unë kam ardhur që ju ta keni jetën dhe ta keni me bollëk. Thuajni njëri tjetrit, Jezusi erdhi që unë të kemi jetën dhe unë ta kemi me bollëk. Dhe unë do të jetoj në 2020 në një nivel të ri, marrëdhënie të reja, miq të ri, bekime të reja. Zoti do të manifestojë prezencën e tij në jetën time. Unë i them 2019-s, miru pafshim. Haleluja, thojni 2019-s miru pafshim dhe mos e kujtoni më, e vendosni ju në zemrën tuaj. Nëse ti nuk e vendos, unë s'kam qa të bëj. Dhe Zoti s'ka qa të bëj, mbi vullnetin e lirë. Zoti kur e krijoi njeri, unë e ka krijuar me vullnet lirë. Ti nëse ke dëshirë të qëndrosh në pus, do qëndrosh të rjetë në pus. Por nëse do të qohesh nga pusi, ti vetë mund të qohesh nga pusi. 2 Korintasit 5:17, fjala e Zotit thotë, prandaj nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Gjërat e vjetra kanë shkuar, ja, të gjitha gjërat janë bërë të reja. Ti mund të gëzohesh sot dhe thuar, wow, lavdi Zotit, unë e dëgjova mesajin, unë e dëgjova predikimin, dhe unë sot jam një krijesë e re. Unë nuk jam me Sabriu i 2019-ës 31 dhjetor, po jam Sabriu i datës sa jemi 6? 5. Nga që po flasë për të renë, jetoj gjithmonë në të nesërmen. Pra, unë jam personi i 2020-ës. Jam një ri i ri, jam një krijesë e re. Kush e thot? E thot Bibla. Shkoni sot para pasqyrës dhe thuaj vetes tënde, ti je një krijesë e re. Ti e bekuar, ti e drita e botës, ti e kripa e tokës. Shpalleni fjalën e Zotit dhe besojeni.
E ndërsa ju besoni fjallën e Zotit, lejoni që ajo të bëhet reale në jetën tuaj. Kam një lajmë të mirë, dëgjojmë shumë lajmë të zeza në televizor. Po duhet dëgjojmë edhe lajmë të mira. Lajmë të mira nuk i dëgjojmë shpesh, pse se nuk lexojmë Biblën. Po lajmet e mira ndodhen në Bibël. Jezusi ka shkruar një libër nga fillimi deri në fund, plot me lajme të mira. Dhe lajmi i mirë është, Zoti thot, unë dua të bëj diçka të re në jetën tuaj. Unë dua të sjell një fillim të ri. Thuaj bashkë me mua. Zot, bëj diçka të re në jetën time. Sille firimin e ri. Unë pranoj një fillim të ri nga fryma e shenjtë. Amen. Dhe ky lajm, një fillim i ri, kjo fjalë e vogël, e re, është themeli kryesor i jetës së krishterë. Të kemi një fillim të ri, jo se na e shkrepi truri, por me Perëndin sipas fjalës së Zotit. Në fillim të vitit të ri, pra ne themi që është zakon që ne të lutemi dhe të dëgjojmë Zotin. Merë një ko ku të luteni dhe të gjoni fjallën e Zotit. Por Zotit nuk ka qatë flasin nëse nuk lexon Biblën, e? Sepse nga Biblia do flasje. Nuk flet jashtë Biblës. Isaia 23, fjallë e Zotit thotë. Mos kujtoni më gjërat e kaluara. Mos qyrtoni më gjërat e lashta. Zbraze veten, kur ne këndojmë kjo shtëpi e shtëpia jote, ne themi e zbraz veten unë. Zbraze veten nga të gjitha lëndimet, nga të gjitha mendimet, nga të gjitha emocionet, nga të gjitha mëkatet, nga të gjithë njerëzit që të kanë penguar, nga të gjithë njerëzit që të kanë sjell vështirësi, edhe madje edhe nga vetja jote, mos e shqyrto, jo kam qenë i drejtë, jo s'kam qenë i drejtë. Harroje fare. Harroje fare. Fillo një jetë të re. Vargu 16, fjala e Zotit thot, kështu thot Zoti, që hapi një rrugë të re në det dhe një shteg midis ujrave të fuqishme. Që nxori qere, kuaj dhe një ushtri të fuqishme, ata dergjen të gjithë së bashku dhe nuk do të ngrihen më. Janë azgjësuar dhe janë shuar si një kandil. Mos kujtoni me gjërat e kaluara, mos shqyrtoni me gjërat e lashta. Unë jo shumë besimtar që 20 vjetë më përpara kanë qenë goxha mirë me Zotin, luteshin, kanë qenë në zjarë për Zotin. Edhe një dit ishte dikush që po thoshte, unë kam bërë këtë. Edhe thash, unë të njoftë ty, është e vërtet kjo që ke bërë. Po ti ke një 15 vjetë që nuk lexon Biblën, ke një 15 vjetë që nuk jenë nështruar autoritetit të Zotit. Mos kujto me të shkuarën qa bekimesh ke përjetuar ti. A, si ishim ne para 20 vjetësh, o, ku ishim ne para 20 vjetësh, po pse si jemi tani, ka ikur e i brez. Lavdi Zotit që ka ikur. Ka ikur ajo ko. Sot, thot Zoti, nëse dëgjon zërin tim, mos e ngurtëso zemrën. Sot, Zoti mund të bëj një gjë të re me mua dhe me ty, me ne të gjithë së bashku. Sot, thuaj Zotit, bëj një gjë të re. Në këtë vit, Zot, unë dua bekime të reja, dimensione të reja. Unë i lutem, Zot, lutem që predikimi fjalës mos tjetë thjesht mbusha mëndës, por tjetë me shenja, me mbrekulli, dhe tjetë jetë ndryshues. Një motër ka ardhur sot mëngjes dhe tha që pastor jam shumë e bekuar që kur kam ardhur në këtë kish. Vërtet Zoti më ka bekuar. Kishte një problem që mund merrte telefon dhe thoshte kam një hallë dhe nuk vi. Po gjeti mundësin për të ardhur. Njerëzit që nuk duan të vinë gjithmonë luan. Fjalët e urta thot ka një luan tek ajo rruga atje, po ka një luan nëpër rrugë. Njerëzit që do të vinë në kish. Njeriu që do Zotin me zemër, njeriu që kërkon që të bëjnë gjëra të reja, e gjen mundësinë që të vijë në kishë dhe të adhurojmë Zotin së bashku. Mos gjej mundësi për të qenë pengesa. Nëse ti shikon pengesa, dorëzoj pengesat, largoj pengesat nga jeta jote. Dhe lejo që e reja të vijë në ty. Pra, një,
haro të shkuarën. Thojnë njëri tjetrit, unë e haroj të shkuarën time. Jam gati që të bëhen gjëra të reja në mua. Pse duhet të harojmë të shkuarën? Sepse besimi ynë shpesh është i kufizuar nga gjërat që ne na ndodhin. Për shkak se ne reagojmë nga lëndimet e të shkuarës. Izraeli ishte aty kur ishte për shkak të një historie të dhimbshme mosbindjeje. Shiko, populli i Izraelit e kishte parë Mojsiun me shkop në dorë të hapte detin më dysh. Zoti kishte shoqëruar ditën me renë dhe natën me kolonën e zjarit. E njëjta re që bëj hije për ata, natën bëj e zjarë. Keni idenë që kishin para ta me sytë të tyre? Ndo njerë ne themi, asi kur të jetonim kohën e Jezusit, edhe ne të ndishtim dhe të preknim Jezusin, mund të ishe një nga dishepujt, për mund të ishe dhe një nga ata që e kryqëzuan. Sepse ata që e kryqëzuan ishin më shumë nga ata që e ndoqën. Prandaj, fjala e Zotit na thret, që ne të harojmë të shkuarën dhe të vendosim të ardhmen për para. Jezusi thot që kur dikush e vendos dorën në parmend, nuk duhet të kthej kokën pas. Pse? Sepse ndërsa ti e duke ecur kaush, duke ecur andej ti shikon këtej, mund të marri drejtim dhe nuk e mban drejtimin drejt. Kemi një rast në Bibël të dikujt që e ktheu kokën mbrapa dhe çfarë ndodhi? Gruaja e Lotit. Zoti u thot familjes së Lotit, unë do të del zjarr nga qielli mbi Sodom dhe mbi Gomor për shkak se kishte arritur mëkati shumë lart. Por çfarë ndodhi? Gruaja e Lotit ktheu kokën dhe u bë si statuj kripe. Mos e kthe kokën pas. Harroje të shkuarën, se ka vetëm krip në të shkuarën. Shiko për para. Zoti do të bëj gjëra të reja. Pra, një, haro të shkuarën. Dy, Zoti i bën të gjitha gjëra të reja. Kur them të gjitha, çdo gjë që është dëmtuar ty në jetën tënde, qoftë fizike, qoftë shpirtërore, qoftë frymore, Zoti ka aftësi të bëj çdo gjë të re. Ai e krijoi botën nga hiçi. Kur ne vim te Krishti, ne bëhemi një krijim i ri dhe të gjitha gjërat bëhen të reja. Ne lexuam te 2 Korintasit 5:17. Por Isaia 42:9 fjala e Zotit thot: "Ja, gjërat e mëparshme që kanë ndodhur dhe tani po ju njoftoj gjëra të reja. Unë ju a bëj të njohur përpara se sa të mbijnë," thot Zoti. Prandaj nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Gjërat e vjetra kanë shkuar dhe ja, të gjitha gjërat janë të reja. Kush i bën këto gjëra? Nuk i bëj unë. Nuk i bën pastori. Nuk i bën ti. Shpeshherë problemi është ky se ne mendojmë që po shiko unë nuk ja dal dot. Mire ke ti pastor, po kaq halle sa kam unë, nuk ja dal dot. Po të them një sekret. Edhe unë s'ja dal dot. Por ai që unë i besoj, ai ja del. Jezusi ja del. Jezusi fitoi mbi mëkatin në kryq, Jezusi fitoi mbi djallin në kryq, Jezusi mundi djallin në shkretë të tir, Jezusi vdiq dhe e u ringjall. Ka probleme të madhe se sa vdekja? Jezusi e mundi vdekjen. Dhe ai është fitimtar dhe ai ja del të bëj të gjitha gjërat të reja në jetën time. A i a del të rinovoj mëndjen time, të rinovoj zemrën time, të rinovoj komplet gjërat në jetën tonë, në punën tonë, në shkollën tonë, ku do që ti ndodhesh. Dhe tre, thamë, e para, haro të shkuarën. E dyta, është Zoti që i bën gjërat dhe jo ne, dhe ne duhet i besojmë ati. Dhe e treta, është Zoti krijuesi dhe ai është mbretë. Nuk është një njeri i thjesht. Isaia 43, vargu 15, fjala e Zotit thot, unë jam Zoti i shenjtë juaj, krijuesi i Izraelit, mbreti juaj. Ai na ka krijuar ne. Ai është Zoti i shenjtë yt, dhe ai është krijuesi ynë, dhe ai është mbreti ynë.
Prandaj ne themi Zot, ulu në fron dhe mbretëro. A mund t'i thuash Zotit sot, Zot, ulu në fronin e zemrës time dhe mbretëro. Dhe t'ja dorëzosh komplet zemrën tënde. Problemi ynë është ky. Ne e pranojmë Jezusin si shpëtimtar. Ne themi që ai vdiq në kryq për mëkatet tona, po kemi të vështirë ta pranojmë atë si Zot. Pse? Sepse në ditën që Eva dhe mëkata dhe Adami mëkatuan, ata u bën zotët e vetes. Dhe ne jemi zotë të vetes. Ky është problemi ynë. Ne do të ulemi nga froni i zemrës tonë dhe të lejojmë që Jezusi të ulet në fronin e zemrës tonë dhe të mbretëroj. Dhe të zotëroj. Dhe që aty ai të na drejtoj ne. Ne do të lejojmë që ai të marri daltën dhe çekanin dhe të skaliti karakterin tonë. Ka gjëra në jetën tonë që duhet të hiqen. Duani, alkoli, pa tjetër. Po kemi dhe në mendjen tonë. Bibla në bënthirje të Romakët 12, vargu 1 dhe 2, që ne duhet të rinovojemi në mendjen tonë, mënyrën e të menduarit. Ne duhet të arrojmë njerëzit që na kanë lënduar, njerëzit që na kanë hidhëruar. Ne duhet i falim, ka shumë njerëz që kanë probleme me mos faljen sot. Dhe shumë sëmundje vinë për shkak se ne nuk falim. Jeto në falje, vllajim dhe motra ime. Fali, lëri njerëzit të ikin, të ka zhgënjur dikush, punë e madhe, mbështetu te Zoti. Zoti është Zoti yt, jo njeriu. Dhe as unë nuk jam Zoti i vetes. Jezusi është Zoti im. Zoti po e fillon vetë. Vargu 19, fjala e Zotit thot, ja unë po bëj një gjë të re. Ajo do të lëshoj deg, nuk do ta njihni ju. Ne nuk e dim kur fillon lulëzimi. Ndonjëherë për shkak të diellit që del shpejt në shkurt, na del më shpejt se sa të vëmë të krasisim ardhit. Zoti e di. Zoti e di kur fillon lulëzimi. Nuk do ta njohim ne. Ai e di. Po mua më ngelet çfarë? Të besoj që unë jam një deg që Zoti do ta lulëzoj. Të gjithë kalojmë nëpër sezone. Ne kalojmë sezonin e dimrit dhe duket sikur sezoni i dimrit është i pajetë. E keni gabim. Stina e dimrit ka plot jetë poshtë vetes së saj. Bima përgatit me rrenjët dhe thith material dhe mbijeton në të ftohtë dhe në acar. Nëse ti je duke kaluar një stin dimri, dije që pravera është shumë afër dhe ti do të lulëzosh. Dhe thua e Zotit, në 2020, Zotit, unë të falneroj për stinën e pranverës që po vje në mua. Unë do të lulëzoj, unë jam dega që do të lulëzoj. Dhe do të bësh ti, nuk do të bëj unë. Do të bëj Zotit, nuk do të bëj unë. Problemi unë është ky që ne fillojmë dhe bëjmë e sapër. Ndaj Zotit thotë, mos shqyrtoni. Mos shqyrtoni, do thotë mos u arsujetoni. Ne fillojmë bëjmë e sapët tona që ja dalë do të këtu unë. Po unë së njofë njerin Tiranë, që po thua. Po qeveria. Po kjo, po ajo. Harojni këto mua bete. Lejo vetëm që Zoti të rigjeneroj. Lejo, thua e Zoti, Zotë, unë e dorëzoj karakterin tim dhe unë duhet jem si Jezusi. Meni lexoni katër ungjit dhe shikoni se si ishte Jezusi. Si reagoj Jezusi dhe bëuni si ej. Dhe në qovë se ju bindeni fjallës e Zotit dhe bëjeni si Jezusi, barazimi është bekim. Barazimi është një deg e re. Është një jetë e re. Zoti kërkon të ajapi ju jetën e re. Por ne e kufizojmë atë duke menduar që unë si e dalë dotë. Filipianët 4:13, apostulli Paul tha, unë mund të bëj gjithë shka me anë të Krishtit që më forconë. Thuaj janë njëri tjetrit të, unë mund të bëj. Gjithë shka. Me anë të Krishtit. Që më forcon. Dhe qëfar thot? Unë do të hap një rrugë në përshkretëtir, do të bëj që lumen të rjedhin në vëndet e vetëmuara. E imaginon që shkretëtira do lulëzoj, nëse 2019 ka qenë shkretir për ty, ti do të lulëzosh. Shkretëtira nuk ka ardhur nga Zoti.
Jezusi shkoi në shkretë të tirë dhe mundi satanin atje, djallin, shejtanin, si të doni quheni, për ty dhe për mua. Ti nuk ke nevojë të jetosh një kohë të gjatë në shkretë të tirë që të mësosh se kush është Zoti. Ne jetojmë në shkretë të tirë për shkak se ne nuk varemi te Zoti. Haroje 2019-ën. Mandje mund të kenë akuzuar derisa të kenë dashur të fusin dhe në burg. Haroje. Haroje. Thuaj Zoti, Zot, bëj gjëra të reja në jetën time. Bëj gjëra të reja në jetën time. Dhe Zoti ka gjëra të reja. Ai ka aftësi. Bibla na mëson që të braktisim justifikimet. Nga natyra njerëzore, ne jemi shumë justifikues. Mbani mend që kur Zoti shkoi në Eden, kishte dëshirë të bënte një vizitë fëmijëve të vet, Adamit dhe Evës, ata filluan të fshihen nga Zoti. Ne fshihemi nga Zoti, për shkak se e shkuara na lëndon. Kur ne nuk braktisim të shkuarën, ne fshihemi nga Zoti. Dili Zotit ball për ball. Mos ki merak. Sido që të jetë, mund të jetë ndoshta një mëkat që ti ke kryer, dhe ky mëkat të mban ty të tërhequr mbrapa. Shko tek Zoti dhe thuaj, Zot, unë ky është mëkati që unë kam mëkatuar. S'ka nevojë që t'ia thuash askujt, s'ke nevojë të vish të ma thuash mua. Zoti kërkon marrëdhënie personale, jo marrëdhënie me priftin, jo marrëdhënie me pastorin, po marrëdhënie personale, ti dhe Zoti vet. Le të pranojmë fajet tona. Mos mendojmë që gjithmonë e kishim fajin të tjerët. Po kur bëjmë analizën, le të pranojmë që edhe ne kishim në një çik faj. Pranojmë aty ku është faji jon. Por ama, të pranojmë faljen e Zotit. Të vazhdojmë, të ngrihemi dhe të ecim përpara. Por kam zbuluar që njerëzit që vetëm justifikohen, nuk bëjnë asnjë gjë tjetër përveç se justifikohen dhe ngelen gjithmonë në të njëjtin nivel. Nuk shkojnë në nivele të reja. Nëse doni të jeni nivele të reja, mos shqyrtoni të tjerët. Shqyrto vetëm veten, kërkoj Zotit të vijë në jetën tënde, të manifestoj lavdin tënde dhe që ti të grihesh në një nivel të ri. Vepro me besim. Pra, dy hapa praktik duhet ju lë. Kur të shkoni në shtëpi, braktisni të shkuarën. Thuaj Zotit, Zot Jezus, unë sot duhet të braktis të shkuarën time. Dhe dy, vepro me besim. Fillimet e reja vinë nga ata që largohen nga ka të ndryshuar gjërat në jetën e tyre me fuqinë e Zotit, jo me fuqinë tonë. Mateu 9:29, fjala e Zotit thotë, atëherë ai prej kusyt duke thënë, u bëft si pas besimit tëndë. Një verbër shkoj të Jezusi. Dhe Jezusi e pyeti, a beson? A i tha po. Atëherë u bëft si pas besimit tëndë. Do të bëhet si pas besimit tonë. Në qofë se ne besojmë, pa dyshuar, sepse dyshimi është si ajo varka në detje lëkundë. E qonë era sa këtej dhe sa andej. Beso pa dyshuar dhe Zoti do të manifestoj lavdin e ti në jetën tonë. Afroju Zotit sot me besim dhe ai do të bëj gjëra të reja në jetën tënde. Zoti e di se si të gjej njerëzit e duhur të vinë në jetën tënde. Ai do të sjellë njerëz të drejtë në këtë vit në jetën tënde. Ai do të sjellë njerëz të rinj që do të derdhin favorin dhe planin e Zotit në jetën tënde. Ai e di se si të çojë ty në destinacionin e bekimit tënd. Zotit nuk i ka dalë jeta jote nga kontrolli. Le të mbyllim për pak sekonda syt edhe të mendojmë për këto gjëra që do themi.
Zoti ka përgatitur shumë surpriza. Nëse deri më sot nuk e keni marrë ndonjëherë ndonjë dhurat, ndonjë surprizë që të ketë shkruetur emrin tënd sipër, Zoti ka surpriza për ty gjatë këtij viti. Dhe ato janë bekime që mbajnë emrin tënd. Në këtë stin të re të vitit, gjërat për të cilat ju keni qenë duke u lutur, do t'i merrni dhe do të realizohen. Njerëz të duhur që do t'jenë bekim për ty, do të shfaqen në jetën tënde. Do të shfaqen mundësi të duhura për të arritur në bekim dhe në sukses. Zoti do të veprojë në mënyrë të fuqishme në jetën tënde dhe ti do të jesh i mahnitur nga mirësia e Zotit. Dhe sot thuaj Zotit, Zot faleminderit. Thuaj me mua bashkë me zë. Zot faleminderit që ti do të mahnitësh mua me mirësinë tënde. Ti do të sjellësh në jetën time njerëz të duhur, njerëz të drejt, që do të më ndihmojnë mua të arrij planin tënd. Ti do të më çosh mua në destinacionin e bekimit. Ti ke përgatitur dhurata dhe gjëra të reja për jetën time. Unë të dorëzojmë ty. Vendos sot që unë të çojem nga e kaluara ime. I them 2019-ës miru pashim. Dhe jam gati të marë gjëra të reja. Në emrin e Jezus. Amen. Hallelujah.